Jo, këto ku jemi lurë, kjo pak e lartë. Kanë hype dhe këto, trupi njallë, njallë trupi. Trupi saj. Na kompleksum duke sikur po më fletërojnë avion asi për qa bërë. E, pa, dhe e që më së merë më atë bërë. A, e, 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 më gënogja jo, a, më, një the, i the avion të jasaj. A, vash kablot i gotës e për apële i kërë. A, dhe e, mi në ruar, në fakt të ky momenti që ka vënë policia kamera, dhe më thënë këto kamera dhe piloti, pa lene më i operatori më se nga të ma, pa ullë më në vend. Shkon policin dasë më dhe tak e ndese e filmon vete duke ty. Problemi i alkoolit, sa është lejuar niveli i alkoolit në gjak tek drejtuesit e automjeteve? Që sa lejon që nuk të kap ligjin. Që nuk të kap ligjin, do të thënë. Bukur. Rimir, rimir. Po se do të ndaloj policia do jeshe dehur më ti do. Hape kraun, hape kraun aty. Pianece. Hape kraun aty. Pianece më. Hape kraun mos dilë makina. Për ty që pi not ditë se da alkooli nga goja. Zonjush qytetar mos dil nga makina. A bravo bukur. Fikë makina dhe çelça në groskop. Thot neni 346, drejtimi ortogjeka. Neni 346, drejtimi i mjetit... Po ju tha polici, nen tjetër nuk është ky. Nuk është ky, jo tjetër. 346. Drejtimi i mjetit në ndikimin e alkoolit. Neni 134, thot i kodit rrugor, thot. Kontrolli drejtuesit të mjetit rrugor në ndikimin e alkoolit bëhet sipas nenit 184.4 e kodit rrugor. Kryhet nëpërmjet analizave të ajrit që del gjatë frymarrjes. Pa kur i fryni asaj. Bravo. Atëherë, keni parasysh, kur përqendrimi i alkoolit në ajrin që del nga frymarrja është 0.2-0.5 gram për litër, drejtuesi është në ndikimin e alkoolit dhe pik. Nga 0.2 deri 0.5. 0.2, 0.5 gram për litër, ti je në ndikimin e alkoolit. Jo, pra, je jashëm, jashëm, pra. Vajza, edhe njerë, dhe ju që ta kuptoni. Të futem me të kuqe lale se nuk i dallojmë ngjyrën. Bravo. Pra, 0.2, 0.5, policia ose polici rrugor ka të drejtë të marrë gjop, të bllokojë patentën, shumë gjëra të tjera se je në ndikimin e alkoolit. Nëse je mbi 0.5, ka ndjeje penale sepse përbën krim. Mund mosh njerëzit më qas. Bukur. Nëse je mbi 0.5, po do të të heqin nga sedilja e mbrapme, ku po e nget makinën me këmbë. Edhe do të të çojnë në rajon. Në rajon, edhe ka probleme të tjera. Mirë po, ligji është shumë i saktë. Sa të informuar janë policat e qarkullimit rrugor? Disa për tyre, jo gjithë, më dhënë, i përshëndes një pjesë. Vare qa raporti ka vetë polici me alkoholin. Me alkoholin. Era parë, në qytetin e Durrësit. Përshëndetje. Shikalo. Një alkohol ke konsumuar? Ja. Ta provojmë testin djali? Ta provojmë shumë se më zëmë. O, Luli, ale, Luli, së konë. Ta përdojmë. Jemi që jemi, ta provojmë. Do të më pashë kur jemi. Do më shpikosh pak si funksionë? Fërgjë më, o, gati, ja, gati, ja. Një ma, jo, thot gati për ty, jo, dhe mu. Oh. Më shpikosh që duhet qesi aty e jo. Kur penalizdojmë, kur... E qëtë prapa, e qëtë vetë kjo. O, aparat, thot gadi, më se do... Aparat që i lak të e shofën që është aparat. Po, qërë është? Do më shpjegosh se ku shanë parametrat në cilat unë penalizohem dhe ku nuk penalizohem. Do t'i shpjegohem gjitha? Jo, t'mi shpjegosh parës e të fërë. Po, kalove mbi 50% alkohol, 0.50, penalizohesh për... Qa është 0.50 është përqindja? Po, në gram për litër. Ka mundësi të bëjë. Po ti më ti fryu nëse. Po më do të shpjegoj gjë. Po më shpjegoj para se të fryjmë. Po o gati që do të pritë. Po ajo do të shpjegim do të bëjmë sim për këtë. Jo sim të mësosh nga kaq deri kaq penalizosh, nga kaq deri kaq nuk penalizosh. Këtë duhet më shpjegosh. Atë di unë zotrin, nga kaq. Jo më duhet ta di unë. Po letër duhet. Duhet ta di unë. Mbi 0 ishte 1% penalizohesh. Ja mund të thihet. Mbi 0 pik ishte 1% penalizohesh. Mbi 0 pik ishte 1. Ishte 1. 50 lehet e timit. Këta du mësush me? Ka që pravi? Ka që vështje e kishe? Kë 0.50? Nuk është me 0.30, se më duke të është me 0.30. 0.21. Me 21, dako. Sa du t'i frymë kësaj? Sa dalje e të jepe? Po të vetë më ku të shqetësohë që bu.
Po nuk shqetson se unë mjetë, duhet a bësh punën të amon ti. Po unë të amon të bësh punën të amon. Më qëtë tjetë, nuk më dhe kemë. Po bre po, po nuk e di unë atë, duhet mësush ato, shifrat e asajt, para se ti frysh. Mësim ty më vërë, unë të këtu vej, unë e kam su këte. Ske portarën e më pësim mu? Mësim, mësim mësoj e ti, unë e kam su këte. A sa gabime ke e vajtë, s'ka që? Dakor, dakor, a e më regu, më regu. Vajzdo, ti do më në betë, o pun tjetë. Kjo ishte, kjo ishte një pjesë, një moment të kontrolli për alkoolin në qytetin e Durrësit. Mbashat ligat, na e përkthejmë gota, sa gota janë këto. Se është një puna se Bartaletës, që i tha Banakirit, mi bëj 18 teke. Pastaj 17, pastaj 16, edhe dhe i një gjithë. E i tha se marrë vesht, sa ma pak pia që më shumë dehem. Si përkthejmë gota kjo. Atere, normalisht me një konsumin e një birën, më thënë në automjet, nuk është të delgjën aparat. Nuk bën mas. Nuk bën mas në aparat. Po. Pa pive ta marrësha. Një shishe birë me raki, it's a different thing. Një shisha aranxhate me raki. Pra, edhe njëherë, nga 0.2, 0.5, është harku ose janë numër që ti ndalosh dhe penalizosh. 0.21, pra 0.2, na i policin durës nuk e qiu problem. 0.19, më sakë, në qofë që 0.20. Pra, edhe 0.50 është dike penale. Po, i që e ka 0.80. Ate, a i që është të i fryu dhe shë. Jo, a i që merë aparatin që i fry dhe e kthe si raki, e kthe kështu, e pati. E vëtë veshi. Ose, polici i thot fry, a i e thith. Kalem në qytetin e Tiranës, të morë shëtë kikën. Tironësi si që fli i pije që janë, du të keni qikë më lartë. E ka në qikë me lartë, me thot drejtë. E ka në qikë. E habishme, i një t'i liqë, nëryshem Tiranë. Po, është me zonë më qunë. Mos të cemë sa është ka skrapari se do t'in flotës. Dile pa kikë. Zirë të shimë sytimë. Jo, në zirë të tjetë në sytimë. Po, në zirë, në zirë, në zirë, së është problemi ime, në zirë në sytimë, po, edhe do t'i frimë sa të duhështë. Po, që është problem, po, po, e përdojnë nuk të shimë. Ti jemi korekt të dy. Jo, jo, korekt, jam. Ti më mos këmë gullë ke paregunësia jote, dhe jo korekësia jote. Qovë se pretendon që e korekt, duhet të hapër në sytë tim ato. Qovë se pretendon ti që që një parej, mirë si galo. Këtë kështë i basë, 5 sekunda për falë të falë. Falë, 1 sekundë. Qa duhet thot aparati? Se duhet më shpjegohë si funcionë. Aparati duhet thot gati, edhe përta 5 sekundë. Po pas 5 sekundave qa duhet thot? A si gjo, të pretë edhe tjep rezultatë. Sa është rezultati që se duhet më shpjegohë pak si funcionë? Parë se ti frë. Ta shpjegoj, nuk ka problem. Parametrat, duhet më shpjegosh parametrat. Atëherë, këllon, nga 0,30 mg për litrë, dhe 0,50 mg për litrë, të ishët le adretive. 0,51 mg për litrë, e si i për, atëherë vështëm të përqetë një penal, 5 sekundë për për në prejtë. Pësë ishën 5? Pësë ishën 2? 0,0. Më regu? Më regu. Bravo! Pra, nga 0-3 thot politi, nërkoj që është 0-2. Sepse ndoshtë a politi se kanë kuptu akoma, do qohen. Politi se kanë, më thënë, ka një hark, ka një limit, që fillon këtë 0-2-shi dhe 0-5-a. Po e pati këtë brënda, ikën patenta, ikën bugër. Ikën patenta dhe gjopë. Po, li 0-5, kalove 0-5-ën, merë në i shef policie që a ke shok telefon të. Nësa, po kemi, më thënë, po e marim 0-2-shi fillimin. Edhe po e marim 0.20 që të ma kuptoni. Në qovë se je 0.19 nuk përbën problem. Po 0.2 që dënohet në melik. Në skrapar thot mbani bidoni sa keni pi me vete. Oke. Edhe ma trego. Ma trego dhe bukur. A ma në Tiron, përveç stajt, më thuj se e thasht nuk janë gjithë policat, ka dhe i Baba Gjan. Që e shpjego qartë dhe pasër. Polis Baba Gjan. Baba Gjan. Që e ka në gjuhë ligjin i thot vla, 0.2.05, morë që e t'i ke veni. Dike pak. Nga Durrësit. Ke përbërën e kje? I thashtë atit kolegu të atë, ndrej kom pinja dy birë. Ndrej? Pa. Mirë si galon. Dhe di frysh për në prej 7 sekonda, 8 sekonda. Dhe sa t'i javi si një. Do ma shpikosh pak si funksionon në aparaturë atë. Si funksionon? Pa. Parametrat. Parametrat, dhe e pashun, imi mbrillur. Tu thot gati. Pa. Po gati që t'i frysh. Kërë edhe të shpikojnë? Po jo, ma shpikoj parë se t'i frysh. Së mund t'i frysh në asaj t'paj ditë se qa duhet në zirë. Zëtri, frysh këtu edhe të jepë se sa përqindje në një gramë alkohol ke përdor. Po, kush janë parametrat penalizus për mu? Më shpikojnë pak lutëm? Mjaftot mos e kalosh 0-2-shin. 0-2-shin? Po.
0.2. Okay. Sepse ajo është një praktikë që të duhet. Po, është dalë me literaturë. Po, bra, ashtu do. 0.2, në rregull. Perfekt. Gjithashtu do jo. Faleminderit shumë që na sqarove. Po. Ore edhe një këshill, më fal një këshill për dorë. Polici, si e pyet atë akipi, ku ka dhëur që thotë kam pi? Unë sigurisht. Unë? Unë? Asipi. Sa e jë mbyllë. Asipi, më po them asipi. Edhe e ka këtu, e frym këtu. Fry. Tagova i dit, vajza i shok. Ke... As këtë që jetë në ditë drejtë, mos ja bëni. Ke pjaca. Oma se i mirëm, tha i me dhe mek me ironi. Dhe, sa pas ke pi? Pas ke lonë në pijen, tha. Sa i ty? Pa. Edhe që kom shpëtu më në funi, dhe se kom lë... Edhe i kje këshuti? Edhe në vizhe, unë ma qas djathas. Si këto pëjmët që i heq bashkia, dhe e kuptoj? Vava e kom shpëtu, nese. 0.2, 0.5. Ah, si do i gjithë. Ore, na e thuj sa është me litra rakisë, unë qmena më gjithë. Atere, 0.2-shi duhet tjetë 0.2 litra. Një gotë verë. Një gjithë. Një shishe raki. Jo, jo, jo. Ose... Në, në, në. Am fale kunder ta. Jo, një shishe birë. Një dopjo raki, do, ose... Nuk është ashtu. Është një shishe raki. Po. Gjithë shishe vodka 90% alkohol. Po. Edhe... Dhe flini ke rajoni nuk... Atere, për gjitha tash unë e kom provu vetë. Një shishe birë nuk bo gjo. Ja. Një dopjo raki... Pini skopës, kose të regoj. Jo. 4 gota verë, mu këtu më zë. Ose, në qovë se ke maca ke pi, në qovë se ke tendencë për të puf polici, më mirë mos e hapë kraun. Qke e mërdi, ka bagja tarponin e të jetë qovë për një orit. E, natën e mirë në përshëndimit, natën e mirë të shumë ishë. Vajza, më zbini më gjatë dhe hajtë punës. Orë ti. Orë ti se, fri që këto, fri që këto. Sa vajt i plaka? Ore, këtu shënon 3 kërnacka, 4 qoftë. Unë dhe rrush të arra ki më bëtë, që bëjë një varfri. Driti! Flonë, za! Get that body.